Pandora Papers, e quajtur ndryshe dhe letrat e Pandorës, përfshin 11.9 milion skedare nga kompani të punësuara nga klient të pasur për të krijuar struktura offshore në parajsa tatimore si Panamaja, Dubai, Monaco, Zvicra dhe ishujt Kaiman. Kjo konsiderohet edhe rrjedhja më e madhe ndonjëherë e informacioneve dhe prandaj ndoshta i kanë vënë emrin edhe Pandora si hapja e kutisë së Pandorës. Janë materiale pa fund që janë zbuluar nga një investigim i më shumë se 150 gazetarve investigativ dhe po qikoni janë 11.9 milion dosje, 6.406.119 dokumente, 2.937.513 foto, janë mbi 1 milion e-maile, 467.405 tabela, përgjime audio, si dhe 1421 video që janë zbuluar nga ky investigim i gazetarve, pra dhe që bëhet fjalë për llogari offshore, pasuri që janë përfituar nga një mundësi që jepet nga këto vende që kanë taksa të ulta dhe lehtësi për manipulimin e ligjeve tatimore të këty vende. Nga ky vështrim dokumentesh dalin kasaforta të fshehta të 46 oligarkëve rus, kompani offshore me zero taksa të një superkaste prej 130 multimiliardierësh, llogari offshore të mbi 330 politikanëve, nga të cilët janë 35 krerë shtetesh apo qeverisë, po kështu ka edhe ministra dhe zyrtar të tjerë, parlamentar, general, bankier, industrialist e të tjerë. Politikanët në kompani offshore, si pas Pandora Papers, janë 38 në Ukrajinë, 19 në Rusi, Kolumbia ka 11, Nigeria 10, 9 politikanë janë nga Brazili, 9 nga Britania e Madhe, Spanja ka 5 politikanë, 4 nga Italia, 4 nga Serbia, 4 politikanë nga Çekia. Në Çeki flitet edhe kryeministri që është i përfshirë në këtë çështje. Në Francë janë 3 politikanë, në Portugali po ashtu 3, 2 në Rumani, 2 në Bullgari dhe 1 politikan në Shqipëri. Madje sa i përket Shqipërisë, gazetarët tani janë drejtuar me një pyetje SPAK, të cilët kanë thënë se janë duke verifikuar dhe nëse ka info do të nisin më pas edhe një proces hetimor. Pandora Papers ka zbuluar se mbreti i Jordanis, Abdullah i II, në vitet 2003-2017, ka bler 14 prona në mbretërinë e bashkuar dhe shtetet e bashkuara të Amerikës për më shumë se 106.8 milion dolar me anë të kompanive offshore. Së fundmi ka pasur edhe një reagim nga palati mbretëror i Jordanis, ku bëjnë me dije se nuk ka asnjë sekret dhe të gjithë dinin se mbreti i Jordanis ka pasuri të tillë pra në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po kështu në informacionet e zbuluara deri tani janë 13 kompani të lidhura me pronar shqiptar që kanë përfituar pra nga këto parajsa fiskale. 336 politikan nga 90 vende të botës kanë kompani offshore si pas informacioneve të zbuluara pra nga ky zbulim që konsiderohet edhe më i madhi i ndodhur ndonjëherë nga investigimi i gazetarëve së fundmi. 92 janë në kontinentin amerikan, pra në Amerikën Veriore dhe atë qendrore, 90 në Europë, 37 në Lindjen e Mesme, 49 në Afrikë dhe 68 në Azi.